Kevina Kthella ka qenë në qendër të vëmendjes për jetën e saj private pasi u përfol për një lidhje me Redian Ryan dhe më pas me reperin që jeton në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Seven Saraçi. Por ish Velina asnjëherë nuk i ka pranuar lidhjet, ndërsa së fundmi befasoi me deklaratën teksa pohoi se nuk është dashuruar asnjëherë, duke zgjedhur karrierën mes të dyjave. Në dashurinë u besoi se kam rënë ndonjëherë, nga shkallët po, shpesh. Gjithandej kam rënë, vetëm në dashuri jo. Nuk kam arritur akoma që të bëj çmendur ira, të lë gjithçka për partnerin tim. Nuk ka bërë për asnjë zemra bam. Mes dashurisë dhe karrierës zgjedh këtë të fundit. Për tani e mendoj kështu. Po erdhi dashuria, nuk do rrita pres, tha ajo e ftuar në Binjakët Show. Gjithashtu, Kevina zbuloi se puthjen e fundit e kishte dhënë para 2 javësh. Kur e ke dhënë puthjen e fundit, u pyet ish Velina, e cila u përgjigj, para 2 javësh. Me gocë apo me qunë, ju drejtua një pyetje tjetër. Besoj se ishte qunë, se nuk i dihet, shtoi Kevina Kthella duke qeshur. Ajo u shpreh se nuk përdor fjalë banale dhe fjala më e ndyrë që thot është ik mos më çaj bërë. E pas kësaj deklarate se s'ka qenë dashuruar, lind pyetja. Po ajo që ka jetuar Redian Ryan, çfarë ka qenë? Pyetja lind, pasi në kornizën e zezë është publikuar dëshmia e saj. Në dosjen e spakut, mes shumë dëshmish në lidhe me atentatin dhe prokurorit Arjan Doja, është edhe ajo e modeles Kevina Kthella, e cila është pyetur duke qënë se një natë para ngjarjes kishte fjetur me Redian Ryan në shtëpinë e saj. Ajo tregon se më datë 1 nëntor 2019, ditën kur ndodhi atentati, ka komunikuar në telefon me Redianin dhe i ka thënë se ishte në Durrës me disa miq, ndërsa alibia që Raja kishte tentuar të ngrinte është rrëzuar nga bashkëshortja e tij, e cila gjatë deklarimeve ka thënë se Rediani ndodhej në Belgjikë. E po kështu, edhe një përgjimi i vjerrës së tij me një mikesh është cilësuar me shumë interes për hetimin. Ndërkohë, dëshmia e vet Kevinës flet shumë për historinë e saj të fshehtë me një burrë të martuar. Hetimet e deri tanishme kanë provuar se i hetuari Redian Raja në orët e para të paradites ka shkuar në qytetin e Durrësit. Sipas deklarimeve të shtetasës Kevina Kthella, e cila thot, herën e fundit që jam takuar me Redianin ka qenë ditë e njëjtë, datë 31/10/2019, rreth orës 22 të mbrëmjes u ndodhesha në banesë dhe ka ardhur Rediani. Kemi qëndruar gjatë natës së bashku dhe në mëngjes, më datë 1/11/2019, rreth orës 10:30, un jam larguar për në punë, ndërsa Rediani qëndroi në banesë. Kam komunikuar gjatë ditës me të disa herë dhe ai është larguar nga banesa dhe kishte shkuar në Durrës me disa miq të tij. Ishin duke pirë diçka, me sa më tha ai, por nuk di detaje me saktësi. Dua të them se un kam komunikuar thuajse çdo ditë me Redianin në telefon, por nuk jemi takuar. Me sa mbaj mend, ditën e shtunë me datë 2/11/2019, kur kam komunikuar në telefon, Redianin më ka thënë se ishte jashtë shtetit. Po kështu edhe ditën e diel, më datë 3/11/2019, kemi komunikuar normalisht rreth orëve të paradites dhe thjesht kemi bërë bisedë normale. Dëshmisë së Kevinës, që nxjerr në dritë lidhjen e saj me Redian Rahën, i bashkangjitet dhe vetë dëshmia e tij. I pyetur në cilësinë të ndaluarit, më datë 5/11/2019, në praninë të mbrojtësit të zgjedhur Besnik Çerekja, shtetasi Redian Raja ka shpjeguar ndër të tjerën se unë kujtoj që me datë 1/11/2019 kam qenë në Tiranë. Në mëngjes dhe rreth orëve të paradites kam ikur në Durrës me automjetin tip Audi A8 me targë AA005XY dhe kam qenë i vetëm. Kam kaluar në autostradën Tiranë-Durrës dhe kam shkuar te Kola Udimi, te Drejtoria e Shërbimit të Transportit Rrugor për të bërë dokumentacionin e automjetit. Pasi kam mbaruar dokumentacionin, kam bërë një xhiro në qytetin e Durrësit, në qytet, gjithnjë me automjetin tim dhe në kohë që kam bërë targat kam qëndruar në Durrës rreth 4 orë, por nuk e mbaj mend mirë. Gjatë kësaj kohe nuk më kujtohet të kem takuar dikë të njohur. Nuk mbaj mend mirë, por ndoshta kam pirë kafe në vendin e quajtur Volga, Durrës. Jam kthyer për në Tiranë në autostradë rreth orës 5 të pasdites, po i vetëm, me automjetin tim dhe kam ardhur në Tiranë në shtëpi. Sipas publikimeve të kronikës së Zezë, këto deklarime të tij vijnë në kundërshtim me deklarimet e shtetasve Astrid, Agron, Henry dhe Hatiola, të cilët kanë shpjeguar se ka qenë i hetuari Ariol Halilaj që ka marrë nga shtetasi Redian Raja automjetin e këtij të fundit me qëllim tërgimin dhe ka qenë po Arioli, ai që e ka çuar mjetin tek Astriti.
Gjithsesi, ajo që bie në sy në këto dëshmi është fakti se Kevina e pranon që ka kaluar natën me Redianin, ndërsa Rediani as e përmend fare Kevinën dhe kjo ka një arsye, pasi ai është i martuar. Kështu le të vazhdojmë me dëshminë e bashkëshortes së tij dhe Vjerës. Bashkëshortja e Rajës e dija në Belgjik flisnin për ditë në telefon. Shtetësja Odesa Raja e pyetur si person që tregon rrethanat e hetimit më datë 5/11/2019, bashkëshortja e shtetasit Redian Raja gjithashtu rrezon pretendimet e të hetuarit Redian Raja, teksa ndër të tjera ka deklaruar se Rediani ka numrin e telefonit dhe se ai aktualisht ndodhi në Belgjik. Jam takuar me të para rreth një muaj, para se të ikte jashtë shtetit. Unë flas për ditë me Redianin dhe ai më pyet për fëmijët. Unë e kam pyetur se ku ndodhe dhe ai më ka thënë se është në Belgjik dhe lëviz edhe në Hollandë. Këti rëfimi është bashkëngjitur edhe përgjimi i Vjerës Rajës. Shumë interes për aqet biseda e datës 11/11/2019, ora 9:38, bisedë që zhvilloi mes shtetases Leonora Shehu e ëma e shtetases Odesa Raja, që është bashkëshortja e Redian Rajës, dhe një shtetase të thirur Vera. Kështu, në këtë komunikim të Vjerës Redian Rajës, Leonorës paraqesin interes këto biseda. Jo me jo. Por ka ndalë lafe se shkonte me një tjetër mi, jetonte me një tjetër. Ne dinim se ishte jashtë moj motër, se dimim fare se ishte këtu. Kishte thënë se do ve jashtë, do bëjmë dokumentet, se do vemi të jetojmë në Belgjik. Dhe gjo këtu motër, po është ashtu, më mirë një ore më përpara të ri rehat vajza. Dhe gjo, atia kanë futur, se nuk është i tilla ai që ta ri gjerë atje. Ai, çfarë nuk bën vaki moj motër? Duhet ja ketë futur ndonjëri, po se duhet të ikte ande për jashtë shtetit. Ai donte të ikte pasi familja e dinte se ai nuk ishte fare këtu. Edhe gruaja dhe fëmijët e dinin që ishte jashtë shtetit. Nga kjo bisedë del qartë se shtetasi Redian Raja në përpjekje të ndërtimit të një alibije ka përgatitur si familjarët ashtu edhe shtetasen Kevina Kthella se do të ikte jashtë shtetit. Kujtojmë që në fund të vitit 2019, kur u shënua ngjarja, një javë pasi sekuestruan celularin, prokuroria ja riktheu atë modeles Kevina Kthella pasi pas këqyrjes rezultoi se nuk përbonte interes për hetimin, ndërsa kërkohej mbajtja akoma në sekuestro e makinës që konsiderohet si prof nga organi i akuzës dhe llogarive bankare. Modela ju drejtuar gjykatës për krime të rënda me një kërkesë për kthim sende të sekuestruar në mënyrë që të merrte telefonin e saj. Prokuroria për krime të rënda e mori në pyetje Kevina Kthellën për shkak të kontakteve që kishte me të vetmin të arrestuar për atentatin ndaj prokurorit të Durrësit, Arian Ndoja, Redian Rajën dhe gjithashtu i sekuestroi në kuadër të hetimeve dhe telefonin. Lajmi se modelja kishte kontakte me Rajën mori një vëmendje të madhe në media, ndërsa vetë modelja reagoi me anë të një statusi në rrjetin social Instagram. Gazeta Fëlliqësira do përgjigjeni shumë shpejt për këto artikuj që keni përdorur në emrin tim, po abuzoni si kafshët, plehra, shkruan të Kthella ditë më parë. Duke ju referuar burimeve, mësohet se Kthella kishte bisedime të shpeshta telefonike me 34 vjeçarin e arrestuar si një prej atentatorve, Redian Raja. Ndërkohë, po të njëjtat burime bën me dije se Kevina Kthella u mor në pyetje për të zbuluar më shumë rreth lëvizjeve të dyshuarit ditën e atentatit, por edhe për të mësuar më shumë bijetën e këtij të fundit, gjë që mund të ndihmojë hetuesit për zbardhjen e së vërtetës. Pas kësaj historie, Kevina u largua drejt SBA-ve, ku pati dhe një histori të shkurtër me këngëtarin Seven Saraqi. Pas zhgënimit u rikthye sërish në Shqipëri për t'u angazhuar me projektet e saj mes Prishtinës dhe Tiranës. Ndërkohë, rikthimi të historisë së saj në media me Redian Rajën, ajo ju përgjigj me postimin e disa fotove ku e konsideron veten si sheqer dhe se helmi që hedhin komentuesit për jetën e saj private nuk e pengon të ecë përpara.